Në mbledhjen e saj të radhës, shoqata e detarëve Adrion u ka bërë thirrje të gjithë profesionistëve të detit, madje jo vetëm marinarëve të anijeve të transportit, por edhe atyre të pilotazhit, rimorkiatorëve, peshkaregjave e të tjerë, që të mblidhen rreth këtij organizmi me qëllim fuqizimin e zërit të detarisë shqiptare. Detaria shqiptare, e cila rilindi fuqishëm pas luftës së dytë botërore, për fat të keq kaloi një periudhë të errët në kohën e tranzicionit. Sot, zëri profesionistëve të detit synon të japë ndihmën e gjithanshme të gardës së vjetër të marinarëve, me qëllim ringritjen e sektorit të transportit detar. Kurset detare që u hapën në shkollën e marinës në Vlorë dhe në Universitetin Shtetëror të Tiranës, studiuan dhe u përgatitën me 10% profesionistë të detit, si motorista, mekanik, rrëficist, marinarë, kuverte, mastromo, oficer, navigator, inxhinierë mekanik e tjerë, të cilët dihet tyre i vunë në shërbim të anijeve me flamur shqiptar, duke lëndruar me to, me të gjitha cilën detare të globit. Jemi krenarë, të atë plejat detarës të cilët me sjellet dhe arsit e tyre personale e drejtuse, përmes vështirësive të shumta dhe rreziket pa numër të përpritur të detit, i dhanë një emër të mirë jo vetëm detarit shqiptare, por të Shqipërisë. Kapitenet, oficerët, inxhinierët dhe mekanikët, të dalë nga shkollat tona, bashkë me marinarët dhe pjesën tjetër të ekipazhit, kanë qenë detarë të aftë dhe të zotë, trimë dhe të sakrificës, besnikë dhe të devotshëm, të cilët në punën e tyre dhanë një kontribut të pashmuar për zhvillimin e ekonomisë të Shqipërisë të asaj kohe. Në takim, u nënvizua fakti se flamuri shqiptar, sidomos në vitet 60, 70, 80, ishte dinjitos në arenën ndërkombëtare të lundrimit, pasi asnjëherë një anije shqiptare nuk shkaktoi aksident në çdo det apo oqean të globit ku ka lundruar.